do të fillojmë atmosferën, do të na vi dhe një djalë simpatik për të përmbyllur, kështu themi, këtë, dhe më pastaj unë ju kam lajmëruar edhe në fillim të këtij programi, do të vinë këngëtar, reper, do të vinë këngëtarja Aida Doçi, e cila pas pak do të jetë këtu. Do të vinë Golden G, do të vinë Rina Glashi. Por do të kemi dhe surprizat të tjera. Tani ftojmë Ergim Mazrekun me një këngë kushtuar Muj Krasniqit. Ta duart të gasin fort. Shok, o, mushka din këra, e shpon.